Rishi dhe shumë të atë shqiu dhe më pas të doborës bërën që 5 kanalet kuluese në njësin administrative të puqimasit, konkretisht në zonën e Blatës, të të imbushen për shkak se në këtë zonë nuk ndodhë rritja këtyre kanaleve dhe momentalisht tokat bujësore janë në nuj. Selami Hoxhallari, specialisti u itje kullimit pra mbashkis po Gradec, në ka bërë me dje se në këto 5 kanale kuluese për momentin nuk mund të ndërhyjet me sklavator. Për shkak të rreshjeve të shumta që kanë ndodhur ditëve të fundit, si dhe shkaku kryesor i mos rritjes e kanaleve, mbetet kolektori i hidrovuarit i cili bën derdhje në Lishen. Niveli i ujërave në këto kanale është shumë lartë, gati pranë sipërfaqes tokës dhe në pak rreshje ato edhe mund të përmbyten. Në këtë zonë, që quhet zona e Blatës, ne i kemi pastruar kanalet, edhe kolektori i hidrovuarit ku derdhet nga kanale është pastruar. Janë shumë funksional, me përjashtim të 4-5 kanaleve që duan ripastrim, që funksionojnë edhe më mirë, sepse pengohet nga shavari, nga bintujore, ka mishta e më radhë. Menduam që të hyjnë sot ose edhe nesër, por kur shkojmë në teren, pamë që eskavatorja atje nuk mund të futej sepse rrezikojnë fundosja e tij. Me të kryuar mundësia, që të mos ketë me rreshi, neve do të fillojmë të pastrojmë edhe këto kanale, me qëllim që të krijohet mundësia që këto ujëra të rrinin sa më lehtë. Por, duhet pa të parasysh që këto ujëra, kur derdhen në kolektorin e hidrovorit, duhet të rriqen nga hidrovori që të funksionojnë të rrinin normalisht. Dhe si pas me ndimit tonë, hidrovori duhet punojnë me orar më të zgjatur, me pompat e vogla dhe jo me pompat e mëdhaja, me qëllim që ujë të rriqen nga dalë dhe të vazhdojnë gjatë gjithë gjatësisë kanaleve. Dhe krijohet mundësia që të ulet niveli i ujërave në këto kanale. A ka tokat të cilat nuk punohen për shkak të përmbytjes cilës ndodhë? Jo, nuk ka patur defekte në pompat e hidrovorit, ato funksionojnë normalisht, por duhet të punojnë në rrangë më të zgjatur. Pra zgjidhja e fermerëve cilat do t'jetë? Zgjidhja për fermerët do t'jetë që hidrovorit punojnë në rrangë më të zgjatur dhe ne të bëjmë pjesën e punës tonë që ato pak kanali që kemi, si shtash 3-4, të ripastrojmë që të funksionojnë sa më lishë. Nga ana tjetër, janë 25 hektarë sipërfaqe toke që nuk kultivohen për shkak të nivelit të lartë të ujit. Fermerët në këtë zonë asnjëherë nuk kanë mbjellë në kohën e dur, por jo është dashur të kultivojnë pas muajit maj, ku edhe prodhimi i tyre vjen me vonesë për shkak se kjo zonë përmbytet çdo vit.